Kjo është shumë kreative, do më thënë, si qasje. Unë nuk e kam o bisedën nga fillimi, do më thënë, disa ato sërmijat e fundit kapë, po, shiko, fakti që Shtetet Bashkuara treguan mbështetje të hapur sot nëpërmjet deklaratave që dhanë nga autoritetet, që nga Departamenti i Shtetit, ambasada e tjerë, tregon se veprimet e ndërmarrë nga autoritetet shqiptare janë komplet legjitime, konfirmohet thjesht qasja e Shtetet Bashkuara që i shikojnë këto veprime si legjitime. Autoritetet shqiptare kanë të drejtën sovrane për të ndërmarrë çdo hap që i shohin të arsyeshëm, ku shikojnë se ligji është prekur, ligjshmëria e veprimeve të ndërmarrë nga këta individ që janë aty me statusin e do më thënë statusin e të mbrojturit si refugjat humanitar, pra nuk i lejon të merren me këto lëve. Me që nuk ishe në pjesën e parë të emisionit dhe nuk patë mundësi ta ndiqje, por në fakt ne këtë po diskutonim që kjo nuk është një gjë që ka ndodhur tani dhe me që ndodhi qeveria reagoi dhe u bë aksion policor. Ata që kur kanë ardhur, aktivitetin e tyre politike kanë vazhduar normalisht dhe nuk ka qenë i fshekt, pavarësisht se ata kanë një arsye humanitare që janë strehuar në Shqipëri. Pra, në qoftë se do flasim për një kontratë të prishur, i bie kontrata është prishur që në fillim. Puna është çfarë ka ndodhur tani, që Shqipëria apo qeveria shqiptare tregon forcën ndaj tyre. Okej, atëherë tani po ndërlidhem me atë pjesë. Domethënë, shiko, unë kam ngritur para disa muajve këtë çështje, që aktivitetet e këtyre le të themi individëve, se nuk mund të flasim për gjithë organizatën 3000 veta që merren në këtë pushje. Tani do të shihet nga hetimet se që pjesë organizatës është e ndërlidhur dhe aktive në kryerjen e veprimeve, veprave penale që i rizikojnë ndoshta dhe statusin në Shqipëri. Tani, para disa muajve, unë e kam thënë që ka veprime, aktivitete të pambikëqyrura nga këta persona në ata hapësirë, cila është hapësirë që është nën legitimitetin, nën domethënë hyjshmin e Shqipërisë, nuk ka diskutim, nuk është ambasada, aty nuk mund të kryejnë çfarë duan dhe ata janë subjekte përgjegjës para ligjit shqiptar. Dhe po ta mbanim mend, domethënë sulmin që është bërë ndaj Shqipërisë, që ka filluar kohë më përpara dhe u materializua ose doli më tepër në pa vjet, po ka filluar paka shumë një vit para se dinte në sipërfaqe. Diku nga prilli i 2020. Organizat sakt, paka shumë, domethënë në bazë të Microsofti ka lëshuar një raport shumë të detajuar, dhe po ta shikoni, aty dalin detaje shumë interesante në lidhje me këtë Homeland Justice. Homeland Justice është vetëm një nga organizatat të cilat kanë marrë pjesë në sulmin që ndodhi në Shqipëri. Po ta shikoni simbolin e Homeland Justice, çfarë është ai simbol? Është një shqiponj që sulmon yllin e Davidit, brenda të cilit është një trumcak, si thon shqip, edhe është simboli i grupit që pretendon se është ndërlidhur me Mek, që ka sulmuar Iranin. Grupi quhet Predatory Sparrow, pra trumcaku grabiqar. Dhe akuzat nga Irani kanë qenë që është sulmuar si nga Izraeli, pra Ylli Davidit, dhe nga Predatory Sparrow, që është grupi që ka kryer sulme kibernetike ndaj një sërë entiteteve të lidhura me shtetin e Iranit dhe posaçërisht edhe me korpusin e gardës revolucionare të Iranit. Për shembull, ishte një rast kur ta kanë pretendohet, do më thënë tani duhet vërtetohen gjërat, që kanë ndërprerë shërbimet e hekurudhave një Iran, po ashtu kanë shkatruar një fabrik qeliku, kanë bërë ndërhyrje të tjera në infrastrukturën e komunës të Iranit, në infrastrukturën kibernetike. Pra kanë bërë një, akuzohen se kanë ndërmarrë një sërë veprimesh të cilat konsiderohen armiqësore nga Irani, dhe pastaj ka pasur komunikime, jo vetëm nga grupi në fjalë për Homeland Justice, po edhe nga burimet e tjera që i kanë konsideruar sulmet nda infrastrukturës shqiptare si reprezalje apo hakmarje nga Irani.